Zjarri ka përfshirë kabinë elektrikët një palati shumë katësh në zonë e plebën e durës dhe ka shkaktuar panik me zbanorve, pak pas me zitës së zdashën në rrëjë rezervikseve për të vënë në kontrol flakët. Si qdukë dhe nga pamit filmike, pas djegjes kabina shkrumbuar tërsisht duke lënë banorët pa energji dhe i në zëvënsimin e pajisëve të djegura të kabines elektrike. Dërhyrja zërthisë ka bërë të mundur shurin e flagve brëndë një kohë të shkurëtër, madhje efektive të një mundur visa nga banorët që të blokuar nga tymi dhe flagët nuk di lindot nga palati. Banorët kanë deklaruar se si ishen ankuar që të dy javë me parë administratorit të palatit pas i ndjeni në e kësire, por u deshë rënja zjarit që të bëjë stakimi energjistë për të zbuluar shkaku në vërtet të rënjës zjarit.